Hyrja në qytetin e Shkodrës nga Dobraqi është skandaloze sa I përket imazhit. Rrethimi I varrezave kumane është shkatëruar nga përplasjet e automjeteve dhe nuk është marrë asnjë mas për riparimet përkatëse. Këtyre shkatrimeve ushton edhe mbeturinat që hidhen në të gjithë gjatësinë e këtij segmenti dhe krijojnë kështu një imazh tej të shëmtuar për hyrjen e qytetit të Shkodrës. Edhe vetë banorët e zonës thonë se është e papranueshme një gjendje e tillë dhe që e prezanton mjaft keq qytetin e Shkodrës. Jam banori I Dobraqit, Dobraqit të ri. Më vjen jashtë zakonisht keq kur e shoh këtë gjendje të rrugës, këtë gjendje rrethimin e varrezave. Trotuari gati ka dalë jashtë përdorimi kret, pjesa prej në e dek një, ashtë hyrja dalja Shkodrës. Makinat e kanë banë këta, sepse trotuari këtu ashtë shumë I ngushtë. Para dhe e dyta këtu, kur mërët ke këthesa mas meje si vjetë një, natën nuk ka në ishim fara dhe del kret e erë të vine për plasën Vareza. Pra ta kanë banë rrëth 50 meter të murit rrëthus Varezave e kanë shpërban, kanë helë mërëna Varezave. Kjo është hyrja kryesore në qytetin e Shkodrës dhe e shtetasve të huaj që hynë në vendin ton nga hani I Hotit, si për turizëm ashtu edhe për nevojat të tjera, por këtu befasohen me këtu pamjas pak të këndshme. E shofi turistat e shteteve të huaj edhe më bënë përshtypje edhe mos me pa kërkush kjo s'ka si shijet ose s'ka si let në këtë gjenje. Në mënyrë absolute kjo hyrje dalet nuk ka se si shkon për hyrjen nga do braqë për me hyrë në Shkodër, ose nga do që të vinë marë me hyrë në Shkodër. Ka hyrë e Shkodër, kjo do të kjetë një pasyrë për me pasë. Sa, pa mja pashë gjithmonë gjë patë përshtypjen e se si ashtë pjesa në vazhdim. Qytetit Shkodrës ka 4 hyrje dalje si nga jugu, lindja vëriu dhe e përëndimi, si që është do braqë. Por qytetërisht, të katërta këto e dëmtojnë rëndi imazhin e Shkodrës, si ndër qytetet më të njohura shqiptare për kulturë dhe pastërti.